Më zut mat duke ngrën. E për me ka fajn vudi. Nuk i rezistoj tot, nuk kam që për, është me foqon. Alban, kam grir karotën. Se do bëjmë një salat. Po, se do bëjmë një salat, po. Kush do e haj, kush do haj salatën për para këtij mishit, po nejse. Po, pse, s'do të haj në Alban? Ishin gjithaj mish. Tani, më jepni pa grafikën t'ju them, se çfarë po përdorim të salata. Po. Dhe ndërku pi dhe uj. Po. Pi dhe uj nga Ibiza, se helbete, kështu është kur ha në studio. Pastaj nuk flet dot. Salat me gorgonzola po bëjmë dhe me finok, o, sa mirë. Duhen 2 finok, 1 dek selino, 2 karota, 2 molli jeshile të mëdha, duhet 1 thelpi hudhër, 300 gram djath gorgonzola. Duhet uthull balsamike, majdanoz, kri, piper, vaj ulliri. Ta në ndryshon mua beti, se kjo s'jën ka një salat, do si do. Ka gorgonzola, më vjen keq, por që nga një salat për kokë salatës. Selino, selino, që të vinë ka era, o. Oh. O, oh. Selino, moj, selino, se që të vinë ka një erë, o. Oh. Era selino i vjen, do më thë, nuk ka ndë një, e kemi marrë me këngë, po, si të kemë Barbana Dinin pastaj në studio, Barbana, e cila do të vi sot për të bërë një bisedë për shefin ton, për të kaluar ca minuta të mira. Do jetë një, po ja u them që tani do jetë një intervistë të cilën unë kam konceptuar pozitive. Kaq ditë u them, që tani. Kërë kërtaj salat, ti nuk po e bën salat, nuk po e përzien. Jo, nuk po e bëj salat është. E pra, nuk është salat, tamam. Salat është, po ta përzij se cili, si të doj, edhe të marri atë që i pëlqen. Në ashtë të halët. Më mi ti përzije aty. Jo, jo, nuk e përzij, Alban. Tani mos ma ndryshoj. Jo, jo, nuk ta ndryshoj, jo. Nuk do të përzij. Dhe me vudin ti mund që përga. Ska gjë, finoku. Po, finoku. Edhe finoku shumë i mirë, me thëmë drejtën. Po unë prapë nuk e ha, ha vudi. Se nuk e hanë finokun? Finokun, shumë pak. Nuk po qenë era aroma, më sakt, e uzos, që më banë. Mua më pëlqen shumë. Më shumë se... Kështë kjo, shie, shie, kjo të një? Shie, shie, nuk e një. Pa, është edhe me halë, kjo mua beti, pa hajtë më ne e bëmë këtu. Se halë, halë, këtë kjo të një, halë, halë, nuk e një. Po e ndryshojmë ne, pse? Pune, pse më sa ndryshojmë, vetë në dore kemi. Po. Finok. Finok, finok. Pse i thonë finok? Pra? Të dy një soja. Pse i thonë njëri finok, njerëzve kështu që janë... Njerëz të... Që janë finok. E pra, si ta shqiprojë tani këtë. Që janë finok, që janë, si të poshtër? Ja, jo. Që janë kështu si... Spurdhjak? Si puna velprës. Ah, si izër. Si... Izër fare, që vanë Turqia, në Arabia, ku e që. Dredharak, e, kështu janë këta, finokët që është, është e dredhë, si pas mua betit, finok. Po pse? Kështë kasë të dredhura. Që të lutem, Alban. Po. Pasaj në italisht është tjetë mua betë. Nuk futemi të italisht, ja. Finoku në italisht është, ka një konotacion pak më negativ. A shu, e? Po. Kemi mollë. Njëri finok, i thonë Shqipëri, për shumë. Është njëri i zjuar, velpër. E i thonë finok ishte aji. E, ishte finok aji, po pëse, që ka finoku, finoku? Ja, ka këta aromën e veçanë që se kanë frutat e tjera. E ka velpra? Po, velpra kush e di? Kush e di? Tamam. Edhe molla jeshile. Nesër, me që jam këtu e më kujtua nga molla jeshile, kam vendosur që bashkë me doktoresh Albana Dakan t'ju bëjmë një dhuratë të gjitha tyre të cilët për shumë arsye shëndetësore janë shumë selektiv ose nuk konsumojnë fare ëmbëlsira për festa. Sepse mund ketë ka ata të cilët kanë probleme me laktozën e qumshtit, mund të jenë ata të cilët kanë probleme me llojin e miellit. Po. Por mund të jenë ata të cilët janë diabetike dhe ëmbëlsirat i eliminojnë nëse janë shumë pak. Nesër do ju themi disa sekrete të vogla, disa zëvendësues të cilët ju mund t'i bëni dhe do realizojmë një tartë shumë të mirë. Kemi vendosur që sot që do bëjmë një tartë që
edhe njerëzit të cilët kanë këto probleme, do mund ta bëjnë e ta konsumojnë. Pra këtë dhuratë kemi ne për ju. Besoj që është një dhuratë e mirë, se unë e di që shumë prej jush që keni këto probleme shëndetësore, privoheni këto ditë, privoheni shumë nga festat, nga ëmbëlsia e tyre, nga produktet që keni në shtëpi, dhe ndonjëherë për hir të familjarëve të tjerë, ju vet privoheni nga kjo gjë dhe familjarët e tjerë pasaj konsumojnë produkte të tilla. Nesër do ju tregojmë, që mund të bëni ëmbëlsira dhe ju, dhe mund të konsumoni dhe ju ëmbëlsira. Pasaj, janë këshillat e doktoresh Albanos, të cilat do ju vini jashtëzakonisht shumë në ndim. Më kujtoa nga molla sepse kishte mollë, se ma dërguan recetën, edhe kishte mollë jeshile. Çdo hedhim tjetër? Mollat po i la këtu. Se molla kur pritet Alban dhe qëndron pa... Po, fillon edhe nxiet, e vërtet. Fillon edhe nxiet. Do të hudhër? Po. Oh. Vazhdoj me vudin unë. Me iku. Se si është kjo salqiqa këtësën edhe hyrën vetë në gojë, nuk e ditë më, nuk është fajë im. Ja, e patë pam-pam direkta dhe... Ja. Nuk është, nuk... Ndërko, mishi filloj të marrë një ngjyrë, Florenca. Filloj? Pa, po. Shumë recetat mira sot, shumë recetat festive, të dyja prej recetave mund të kombinohen shumë mirë me njëra tjetërën, për një vakt. Po, pa tjetër. Ko të them për një vakt, ju të hani të gjitha të, në të ndani atë. Kemi dhe çokoladën pastaj, që ishte shumë e mirë. Më besoni, duhet të aboni se zbën në shtëpi tuaja, se ishte fantastike dhe ishte naturale, është naturale, është një gjë të cilën ju e bëni vetë në shtëpi dhe e kuptoni se çfarë keni bërë kur e konsumoni. Alban. Sa mirë po? Çfarë ishte Samir? Urdhëro edhe një herë, të lutem. Çfarë ishte Samir? Samir Majdanozi. Po. Patjetër Majdanozi është një ndër erëzat më të mira. Më të përdorshme. Është shumë e përdorshme dhe futet kudo. Natyrale, sigurisht është shumë me vlera. Ne kemi folur e pasherë edhe për Majdanozin dhe i kemi treguar se sa vlera ka. Kripa Himalajave këtu. Kripun, a? Shumë mirë. Kripun Alban. Jemi duke shkuar dal nga dal të fundit të vitit 2020. Po. Të na vi shëndosh 2021. Amin. Vaj. Po, ja, ta largova unë pak për shkak të pagës, se ditë. Nuk dua të ta vështisoj punën, po ndonjëherë duhet t'i largoj për efekt vizual. Po. S'kam ç'bëj. Ti largoj pak këto po. Unë, që kemi përfunduar, e? Po. E tërheq atë që thashtë pak më përpara për salatën. Si të duash, Alban? Jo, e tërheq, Ka konsumator sa të duash? Jo, pra ato janë pak, është pak por e sigurt. Kështu që e bërë të reqen për para se të ta ishnin të drejtën, a? Për para se mos më linin as i copë. Po, pra. Po, dorëzohem për para djathrave. Po, pra, po. Nuk kam baruar punë me këta, po. Jo, jo, e di. Më duhet të alargoj. Po, të alargoj pak unë këtë mollën, se nuk më përqen aty poshtë. Po, hiqe. Ti e di që... Hiqe e bënë. Du të aliroj unë këtu, nuk kam që bëjt, ani. Ja, për shumë këtë djathin Alban, po. Unë nuk e kam shumë qef. Gorgonzolën? Jo. Ka shumë njerëz që nuk e kanë qef. Po. Është çeshishi, është si puna e tartufit dhe kjo. Po. Tani më thuaj, po më zë shumë vend kjo. Po haj mor Alban. Po pra, tani nuk kam faj, unë duhet ta se nuk kam ku e vë, më kupton? Po ta, Alban konsumoje. Le që ti ke të drejtë të plot. Aha. Jo dhe aq. I me shoqë nuk është dakord me këtë që sa po theti. Ashtu. Kam të drejtë plot, po të ha gjithçka. Pse ju gratë na fusni në dieta në gjithmonë?
Po, sepse... Mendoni për ne? Po, elegant, are. Ja, pra. E tjeni më të letë kur ndimoni gratë, kur boni në një punë. Ja, direkt e lidhët me vetën një herë. Me një herë. Edhe një gjë që mund të amendojnë për ne, prapë e ka në interesin e tyre. Fantastike. Fantastike, Elban. O, sa e mirë. Shumë e mirë ka dalë. I bëftë mirë aty. Shiko, me qënë se i kemi këto. Pse mos t'i hedhin? Po. Po Vudi, shkon asaj? Jo, jo. Oke. Haje da një Vudin. E more për si për haje. E qënë se ishin të një dite në recet, pëse mos t'i vendosim? Pa tjetër, nuk ka zjo, atë vetë me pasuron. Vetë me pasuron. Oke, do shkojmë në një pauzë publicitare, tani se ka morën 10-1 minutë. Do këthemi prapë, sepse kemi filluar pak me vonesë sot, dhe duam të të bëjmë edhe kremin, kemi edhe pak kohë sigurisht në dispozicion, do bëjmë një spostim të vogër. Këthemi vetëm pas pak, për të sigurisht solata ka përfunduar, është gati për të servirë, bëjmë kremin e produktit tjetër që jemi duke e realizuar dhe t'ju servirim edhe çokoladën, kështu që vetëm pas pak, shkojmë reklama. Mirë se u rikthyet, jemi drejt përfundimit të këndit të gatimit për ditën e sotme, ju dham propozimet e ditës, thjesht po bëjmë një krem, dhe thoni ju, Alban që shky krem, është një krem që shëgjeron ato që kemi vendosur në furë, është një beshamel. Po, beshameli me kri. Dihet, po, dihet që bëhet me qumësht, me pak gjalp, me pak njell, dhe kaq. Salata ka përfunduar, unë do sjell pak edhe çokoladën. Oh, kjo çokolada, unë e prejva pak. Po. Ju rikujtoj edhe njëherë që çokolada është recetë e ditës së djeshme. Oh, shikonit se që keni në ekran. Keni, oh, rolene me mishtë grirë, me shumë gjëra bronda. Me shumë gjëra bronda. Rolene e pasur. E pasur shumë. E pasur. E shumë e pasur dhe prestigjose dhe festive si recetë. Ndërko, çokoladën po thoja, kjo është çokoladë naturale, që e kemi bërë ditën e djeshme. Po e sjell sot në këtë lloj forme, po ja u risjell edhe një herë në vëmendje sepse duhej të rrinte 24 orë në jo në ngrirje, po në freskë. Po kur i do të un Alban se të ndërpreve. Ja. Po jam Niko Qira. Ja, si gjitha gjyshet. mirë që s'ka filluar ti vë centro televizorëve këtu në studio. Nga një se kemi ca. Koltuqjeve si. Koltuqjeve kështu, po centro një televizor, atë televizori të madh që kemi atje. Ti këtu nga një centro sipër, si gjitha gjyshet qytetare, gjitha. Po pse keni këtë çifin e centrove ju? Çka kanë? Po nga që si njihni ju ti njihni Alban, se ju nuk i njihni fare, nuk i shijoni. Po. Po ç'i duam? Po pse janë bukura më Alban? Jo, bukura janë. Aty brenda ka shpirt Alban. Ka mendje, mendje, do me thënë, ajo që e ka punuar, ka vënë trurin në punë, ka qarë halet e veta si për asaj qendro, ka jetë, ka shpirt brënda atyre. Me këto që tha më bërri që të marë qendro, ka një t'i barë në kremastarë. Duhet të gjesh vëndin edhe si t'i përdorësh. Kjo ka shumë rëndësi. Bite revizor, ketë në shpirt? Jo, nuk kam. Por eliminimi tyre nuk më pëlqen. Mi. Ku di unë i shkreti tani? Më bërri t'i shumë një... Me një sy tjetër... Po, ti shikosh me një sy tjetër, sepse... Ajo që nuk pëlqejtë... Ti shikosh që qene të ma dje... Ajo qendro, do lartë, do e kurosur... Dhe fam e eliminojnë... U, që më kujtove, kanë qenë ca qendro që rinjë në këshu si për pjetë... Po jo, varet, shi e gusto, në mes gjithë tyre... Që rinjë si për ngrira... Po, e di, i bëjnë me nisesht, e i ngrinë, e bëjnë të drejt, e fusin në një enë të rumbullakët, të lagur, edhe ajo ngrinë aty dhe merë formën e enës. Bitin tjetë, dëbëjmë i qikë qendro bashkë i ditë? Po, sa duash, sa du. Po, shiko, sepse rebelohem kur të gjithë e kuptojmë fjallën qendro me grepë. Ska të bëjtë lidhje fare, morë, Alban. Ashtu e një mësuar, të ashoj, po, jo, morë, Alban, jo, nuk është ashtu fare. Ka loj qendro, është mund të ketë të qëndisura, mund të ketë të prera, mund të ketë 100.000 mënyra. Nuk është vetëm fjalla thjesht grepë. Mu ajo mund tjetë e fundit fare për mua. Mi. Që kam një jetë të tërë, ta një folja shumë. Më jo, ma mbjullë gojë, përpune e qendrove. Këtë më mundit e beshamelit, tani. Po. Unë do të anëzjerë... Për efekt... Edhe pak. Edhe pak, kësa ta për beshamelin, ta ma. Kone e keti në dorë. Nuk kam të bëja edhe pak. Ora është 19 minuta. Më jepni dhe një receta, do ju lutesha, recetën e salatës, me gorgonzola, dhe me shumë gjëra bronda. Tamam, salate ka pamjen, dhe më thonë, fix. Fix, speciale është alba. Një mix, gjërash, të shishme, e të shëndeshme. Ju lutem jepni grafikën,
Ju themi se çfarë kemi përdorur për ta realizuar këtë recetë ditën e sotme, ndërkohë që po bëjmë beshamelin për recetën tjetër. Sallatë me gorgonzola është receta e dytë, le ta quajmë kështu. Kemi përdorur 2 finok, 1 selino, 2 karrota, 2 mollje shile të mëdha, 1 thelpi hudhër, 300 gram djath, gorgonzola, uthull, balsamike, majdanoz, vaj, krip, piper, vaj ulliri. Se më shpejt se kaq nuk mund të lexoja. Dhe ja tek është rezultati. E shkëlqyer. E shëndetshme. Gorgonzolën mund ta zëvendësoni në një djath tjetër nëse nuk ju pëlqen djathi, se helbete gorgonzola siç e thash është puna e shijes së tartufit, ti kushohet do ose do, nuk është një shije e cila mund të kultivohet. Për mendimin tim gjithmonë. Ndërkohë në tryezë kemi edhe çokoladën, të cilën e kemi bërë ditën e djeshme, siç nisa ta thoja përpara se të fillonin të zihesh mund dhe Florenca për çentrot. Është çokoladën, të cilën realisht është shumë e mirë me lajthi dhe me kumbulla të thara. Janë në brendësi të çokoladës, o e kemi, ja tek është. Pra çokoladë me kumbulla e lajthi, 200 gram kumbulla të thata janë përdorur, 200 gram lajthi, 2 lugë mjalt si mbëltues, 300 gram çokoladë që shkrin, pra çokoladë fondente e zezë, 20 gram gjalp dhe 20 gram sheqer pluhur. Dhe rezultati është ky, e kemi lënë 24 orë që të freskohet, të mpikset, dhe ja tek është. E shkëlqyer. Çokolat natyrale e bër vet dhe e kuptoni shumë mirë se çfarë keni hedhur. Jo nga ato çokoladat që i merrni në dyqan, jo të gjitha, mos i përgjithsojmë që të gjitha, edhe nuk e kuptoni se çfarë kanë në brendësi. U bë beshameli? Beshameli u bë, por ta dim që beshameli në Alban duhet hidhet momentin që kanë mbaruar komplet pjekja. Okay. Sepse nëse do ta hedhim tani, ne do ta fusim prapë. Jo. Vetëm thjesht për figurë. Ja, ja, nuk. Thjesht unë do ta tregoj tani për efekt vizual, që njerëzit ta shikojnë në stadi jemi. Po. Do dhe pak Alban. Mirë, dhe kur ta nxjerrim në pjatancë, do t'i hedhim beshamelin sipërse. Hedhim edhe beshamelin. Po. Rrugën ja u kemi treguar. Përbërësit ja u themi edhe tani. Po. Edhe një herë. Ta futesh Alban në furrë? Jo, prit edhe pak, ta kemi kështu. Okej. Në plan. Okej. Role me mish të grirë dhe vudi është një recet e plot, e bollshme, festive. 500 gram mish i grirë, 2 kokra vezë, qep, 2-3 thelpin hudhër, djath kaçkavall, 100 gram ara, 100 gram stika, erëza të ndryshme. Përveç kësaj, janë përdorur gjithashtu në këtë recet. Një pako me vudi, 100 gram ricota, krip dhe piper. Ndërkohë për kremin, për beshamelin, pra, një gotë qumësht, 150 gram miell, 40 gram gjalp. Kaq deri aty. Sa deri aty. Të ishin pjesë të. Jo, e di, janë është s'ka gjë. Nuk do të ishte ashtu, po është ashtu tani, çfarë të bëj? Nuk ka problem. S'ka gjë, s'ka gjë. Dhe të lumshin duart. Faleminderit Alban. Ta tregoj pak beshamelin. Po. Beshameli do kaloj në një sit tani, kur të hidhet sipër asaj, me sit kullohet sipër. Ok? Super. Ndërkohë që beshameli kalon në sit, çokoladata kalon në gojën time. Dhe mbyllim këtu pjesën e gatimit. Pa. Bëjmë një pauzë të shkurtër publicitare, rikthehemi vetëm pas pak te këndi i miqve tan. E vjen Barbana Dini, një bisedë besoj shumë të këndshme. Do flasim për gjithë karrierën e saj, që kur e ka nisur dhe realisht është një artiste që unë për mua të paktën e kalibrit të rënd. Edhe gëzuar Krishtlindjen. Patjetër. S'kisha mbaruar, një sekond. Po jo, po e them unë, përpara futem unë. Shumë mirë bën që futesh, gëzuar Krishtlindje ty. Gëzuar, edhe juve. Edhe të gjithë shqiptarve, po ja udhëhemi në advance, se janë nesër, po sot në darkë duhet të fillojnë. Po, ka një javë që uroj njerëzit gëzuar Krishtlindjen. Unë si musliman që jam, domethënë kaq një urika. Po. Dhe pa diskutim. Dhe sa unë festoj. Absolutisht, kështu që gëzuar. Gëzuar. Publicitet rikthehemi vetëm pas pak, mos u ndani nga ne.